Në të vetme mbashki për të cilën nuk mund të negocojmë dot që mund kem në i shansë unë ose Bona për të fituar edhe për të arru në kryet bashki, se ashtu janë ca muhabete. Bona? Oh, nuk e di të me thënë. Kemi ardhur sot kryetare për të ishtur. Sepse rreth 24 vite, nuk të ka lëvizur njeri, si ka mundësi. Në bashkinë e Malisë. I vetmi në Shqipëri, por jo vetëm, duhet bëte disa kërkime për parë nëse këthyë rekorde ndërkombëtare si kryetar bashkie. Nuk duhet të hyjë fare kësaj pjese, pasi kjo është një marrëdhënie e imja që ka qenë me qytetarët, vazhdon të jetë me ta. Po. Edhe të shpresojmë që unë t'jau përmbyll me sukses atë çfarë ata presin nga mua në punë, në marrëdhënie. Kjo është në fund fundit një marrëdhënie sa zyrtare, sa ligjore, pa që edhe njerëzore. Dhe në këtë aspekt besoj se ja kemi arritur derisa numri viteve, numri mandateve. Po bashkia e madhe e Maliqit, unë e kam mandatin e tretë, po të marrim dhe bashkinë e vogël që ka qenë para se të bëheshë ndarja e re administrative territoriale, shkojmë në mandatin e 7, që do të thotë një periudhë goxha e gjatë për të cilën të shpresojmë që qytetarët të jenë të kënaqur në shumicë, të themi, për punët që kemi bërë. Sa vjetë që ke qënë në mandatin e parë? Po kam qënë 33 vjetë. Jo, unë jam 33 vjetë. A mund të shkoj unë të atë zëvëndin tënë? Po pa tjetër, si mund më shkoj. Ajo qëfar unë e tragoj gjithmonë, që të shu një diçka e veçantë që ka nga ata qytetarë, sini, ka nga ata fëmi që kanë lindur. Po? Unë i kam me këmë të mbarë, t'i urojë. Nëse keni ardhur dhe keni martuar, fejuar. Tashme kanë votuar për mua dhe vazhdojmë të ndoshta për vazhdojmë të mbarë. Në fakt është periudhë e gjatë, sigurisht, jo pa qëllim dhe u pyetëm, jo për të bërë ndonjë, le të themi, opozitarizëm të madh, por edhe për të kuptuar ndoshta Chelsea-n e suksesit apo të sekretit në një farë forme se janë goxha vite. Megjithatë, në gjithë këtë kontribut të dhënë në këto vite, mandati 7, ju mendoni se është dhënë gjithçka për? Jo, asnjëherë nuk arrijet asnjëherë gjithçka. Ajo çfarë nuk ka ndonjë Chelsea të madh, pse ka zgjatur në kohë kjo, unë e shpjegoj gjithmonë, e kanë shpjeguar gjithmonë. Janë 2-3 gjëra të cilat kanë vendosur, ka të bëjë e para puna, ka të bëjë respekti dhe marrëdhënia njerëzore me njerëzit për t'ju shërbyer atyre larg bindjeve politike. E ajo zyra aty nuk është as zyra ime, as zyra e atyre të cilët punojnë, por zyra e komunitetit, da ke mundësi t'u shërbesh atyre pa bindje politike. E në momentin kur këtyre qytetarëve u shërben, nuk u prish punë, u zgjidh probleme, dhe në momentin kur nuk ja u zgjidh dot, ja u shpjegon që zvaret prej teje, atëherë ata janë të mirë kuptueshëm edhe larg bindjeve politike për të thënë që u mundua po nuk na zgjidhi gjë. Dhe ky është Chelsea i asaj çfarë po ju shpjegoj. Po, unë po kthehem shumë vite në kohë dhe ju tha 33 vjeç. Dhe po mendoja, po thë, unë jam 33 vjeç dhe kam akoma rrugë për të arritur për të bërë kryetare në rast se do vit ndonjëherë gjatë rrugës. Po, si ka qenë egzimi në moshën 33 vjeç? A e mendonte që do kishte një rrugë kaq të gjatë? Marrveshja që bëri me veten dhe më pas e shtroi këtë rrugëtim kaq të gjatë. E kishe menduar? Të të shpjegoj. Fillimisht kam hyrë në një mandat 6-7 mujor, i cili ka qenë një emërim pasi ish kryetari ish larguar në emigracion, atëherë me vendim qeverie emëronin dike. E unë kam filluar ato 6-7 muaj për të punuar me idenë për të bërë diçka për qytetin. Pa. Dhe në fakt, ato 6 muaj kanë qenë një ndryshim shumë i madhë. Në janë bërë aqë punë sa që nuk ishin bërë për vitet. Ndo është adhe për një mbështetje që qeveria më dha në ato 6-7 muaj. Por në njëherë mund të marrësh mbështetje, por nuk e menaxhon dot. Pa. Dhe kjo është aspekt, nuk mund bëhet vetë. Do me thënë duen kolegë, duen partnerë, duen bashkëpunëtorë, të cilët duhet të shikojnë punën e qytetit, punën e bashkisë si një familje, cilët çfarë duhet bëjmë mirë që ajo të jetë më prekshme. Pa tjetër që ka probleme, asnjëherë nuk arrin se vizioni që unë kam mund mos jetë i të përputhet me vizionin e një komuniteti, e një grupi interesi, e një numër banorësh. Po në fund fundit, besoj se shumica e ka pranuar dhe ne kemi ecur në këtë. Po duket. Nëse ne vim në një fundjavë ose zgjedhim një ditë të vim së bashku me familjen apo me miq të afër në Maliq, pse duhet ta vizitojmë? Çfarë gjejmë këtu? Maliqi jo vetëm si qytet, por edhe si territor është një bashki e njerëzve punëtor.
Sot fusha e Maliqit është fusha më e madhe mbas asaj të Muzeqes. Po. Nuk e njoh fushën e Muzeqes, por mund t'ju them që fusha e Maliqit nuk ka asnjë centimetër, asnjë metër të papunuar. Ajo është si një qilim fal njerëzve punëtorë që aty punojnë. Mm-hmm. Ja patjetër që kanë patur edhe mbështetjen tonë, fusha e Maliqit nuk përmbytet më. Kemi një nga strukturat më të mira të pastrimit kanaleve kullues, vaditës, të rrugëve, që shërbejmë atyre dhe nëse deri kom par aty bëheshe liqen e po mendoheshe që mund të ktheheshe këneta, tashmen nuk mund të flasim me për atë punë. Po në aspekt turistik, the më tepër? Po pa tjetër, po fillon nga bujqësia, okay. Se duhet ta shikojmë edhe në këtë linjë. Po. Në fakt, bashkia jonë e ka bujqësin dhe blektorin të parë. E në qopë se duhet ta shikojmë, duhet ta shikojmë në këtë linjë. Jo pse asaj mungojnë pikat turistike, ato që farë janë monumente natyre dhe nuk janë pak. Të kategorisë parë, në të gjithë territorin për thuaj. Maliqi është vend zbulimi më i hershëm i lirë i palafiteve. Ne po punojmë në këtë moment me idenë për të ndërtuar edhe një muze të palafiteve për të gjithë, po jo vetëm te, por edhe të tharjes kënetës për ta sjellë në histori. Po punohet bashkë me Ministrinë e Kulturës, me Institutin e Arkeologjisë për të arritur që atë çfarë është zbuluar dhe është unike në llojin e vet, jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjerë, duam ta përjetësojmë në një muze i cili mund të quhet edhe muze kombëtar i palafiteve, i tharjes kënetës e tjera. Ajo çfarë mund të vizitojnë njerëzit kur të vinë në Maliq është bukuritë e veçanta që ka zona e Gorës dhe Oparit. Mm-hmm. Tani fal edhe investimit që qeveria po bën për riabilitimin e rrugës nacionale që lidh Maliqin me Gramshin, ajo do jetë një nga grykat më të bukura që mund të ketë Shqipëria në konceptin ton, por edhe për pamjen, por edhe për mjekpritjen, por edhe për prodhimet autoktone bujqësore, blektorale, për atë çfarë bëjnë këta njerëz punëtorë. Kurioze jam shumë të di për shembull se si është ajo marrëdhënia me zotin Rama. Domethënë ka shumë vite bashkëpunim. Si ka ecur, si ka shkuar? Dhe besoj që të ka të preferuarin se në ka shumë vite drejtim në kryet Partisë Socialiste në Maliq nuk kishim parë ndonjëherë. Është vetëm ky kryetari. Kryeministri Rama pa. Në konceptin tim i vlerëson njerëzit punëtor. Mhm. Edhe ndoshta kjo mund të jetë ajo çfarë ai vlerëson shumë tek unë. Njerëzit punëtor të cilët nuk kanë orar, edhe ajo çfarë ju duhet të kuptoni, por qytetarët e dinë tashmë, ka të bëjë që unë edhe sot punoj si në vitin e parë që kam filluar punë. Po ja, kthe ndonjëherë llafin? Po në momente kur diçka nuk shkon, po patjetër ndodh që ndonjëherë edhe transfertat, grandet, investimet, nuk marrin atë peshën e durë. Çdo kryetar bashkie do që të marrë sa më shumë investime për komunitetin e vet. E në këtë aspekt, patjetër që ka edhe pastaj nuk i flet. Nuk është punë e të folurit, është punë e prezantimit të projekteve, e debatimit në kuptimin më të mirë të fjalës për të arritur atë çfarë ne kërkojmë, jo se ai kush nuk e kërkon të bukurën, kush nuk kërkon investime, kush nuk kërkon zhvillim për zonat tona, për zonat. E në fund fundit, edhe këto ndryshime që po ta shikoni sot Maliqin, kanë edhe peshën patjetër të kryeministrit, i cili edhe me vizionin e tij po të shikoni, ka ndryshuar edhe këto trotuare që ne kalojmë sot, edhe ato fasadat të një qyteti i cili para pak kohësh ishte i zymt, e tashmë edhe vilat karakteristike të cilat janë në këtë qytet kanë marrë një ndryshim tjetër. Atë çfarë dua unë të nënvizoj është që ky qytet tashmë ka marrë dritë. Edhe ata të cilët janë larguar nga Maliqi, kanë ikur në migracion, tashme kur vinë në Maliq, shikojnë që vërtet duket një qytetë e vogël, e lezetshme, e bukur që mund të vish, mund të jetosh, e në fund fundit edhe mburren edhe me këtë qytet. Për çfarë ka më shumë nevojë Maliqi sot? Përpos, po themi të gjitha ndryshimeve që ju mund të keni bërë, por edhe që rendit Maliqi deri para pak kohësh fliste që kishte probleme me punësimin. Po. Po sot, kompania Rozafa, jo vetëm që ka hapur një dritë jeshile, edhe kërkon çdo ditë punonjës, edhe ka ndryshuar gjithë pjesën industriale të këtij qyteti, e në fund fundit ne jemi të hapur që njerëzit tashme kanë ku të shkojnë, kanë ku të punojnë. Ndaj edhe duhet një bashkëpunim midis nesh, biznesit, qytetarëve, të cilët edhe këtë duhet ta rregullojnë ose duhet ta shikojnë
larg ati fitimit të vogël të një ndime ekonomike, se sa koha ka ardhur që duhen pagesat dinjitoze edhe për familjet e tyre, për dhe për fëmijët e tyre. Kryetar, kam dëgjuar këtu në Maliç që këta demokratët, edhe kandidatët e cilët kanë kandiduar, por dhe këta që pretendojnë të kandidojnë, janë duke bërë fest, sepse thonë më në fund i mbaroi mandati kryetar Gzimit. Pra ka që lejon Liçi tani më. Shiko, ky është koncept. Në fakt, nuk është puna që këtë mandat e fiton vetëm Gzimi. Nuk është vetëm zotësi, një nga elementet, pa tjetra është edhe kandidati, por në fund fundit është një vizion shumë i gjerë. Do i ki ta, kryetar Gzimi, do i ki mandati fundit. Po s'ka rëndësi, i kën Gzimi do vi një Gzim tjetër, i cili pa tjetër do të ecë. Nga përdoja po nga besoja? Po besoj që pasaj është prezantim kandidatësh, vizionesh, punësh, edhe mbështetjesh. Po si ke mundur o kryetar këta të PD-s? Një pas një. Kjo është një pamje. Zjedhje pas zjedhje. Po ta shikoni Maliçi është imbrojtur edhe nga ndërtimet pa lej. Ky bulevard ndodhë rallë që ta gjesh në qytetet tjera. Banesa cilët ne po hedhim do të ndrymë në këtë zonë për ta kthyer edhe një lagje muze të themi, me vila karakteristike, në një zonë pedonale ku ndoshta duhet fillojnë bujtinat e para, që aty të ketë mundësi që edhe gratë maliqare, por edhe ambisat kaq njëkohëqire që ka kjo zonë, të fillojnë të ta prezantojnë veten e tyre, qytetin, e në fund fundit kjo nuk ka rëndësi ja mund kryetar apo është dikush tjetër. E qartë. Kryetar, nëse bëjmë një retrospektivë dhe një kthim pas në kohë që nga nisja deri më sot, me një fjali të vetme, je po e quaj i kënaqur apo pozitiv për gjithçka që ka dhënë për Maliçin? Asnjëherë nuk arrin njeriu të kënaqet me punën që bën. Po të shikojmë këtu e vitën parë, do mendoj që atë punë duhet ta kisha bërë më mirë, atë ndërtim, këtë rrugë kam bërë shumë të ngushtë, nuk e kam arritur cilësinë e dur. Pa si për të qenë sinqert, nuk kemi qenë edhe kaq taft për të bërë punë të mira. Jo vetëm personalisht, po dhe stafet, kemi patur mungesë stafesh, kemi patur mungesë fondesh, kemi bërë gjëra me sakrificë. Është proces i nxjerrë. Patjetër, tashmë ka ardhur koha që edhe ne duhet të shikojmë që atë që realizojmë të rezistojë kohës, të prezantojmë idenësisht jo vetëm me veten, po dhe me të tjerët. Ndaj edhe jo unë personalisht, po edhe vizioni që ka tashmë qeveria, edhe ne që jemi në linjë të saj, ka ecur shumë, edhe ka ardhur koha të vinë njerëz edhe më të ditur. Jo vetëm drejtues, por edhe stafe teknike të cilat në një farë mënyre edhe me ndryshimet që do ketë për pagat e tjera, them se do të fillojnë të seleksionohen duke marrë edhe elementë veçantë të cilët do të japin vizionet e tyre. Një njeri vetëm, kur çdo qoftë ai nuk mund ta bëj vetë zhvillimin e një zone apo të një rajoni. Maliçi ka 81 fshatra, fillon në Devoll, mbaron në Gramsh, lidhet me Korçë, me Skrapar, ka një shtrirë shumë të gjerë, edhe pa tjetër që si kur nga një problematikë të kesh çdo ditë për këtyre fshatrave, për këtyre komuniteteve, hallet asnjëherë nuk mbarojnë. E rëndësishme është që ne duhet jemi sa më afër tyre për zgjidhjen e tyre. Ju e thatë punën edhe vitet që keni në këtë bashki, por televizionistët duan të dinë, ju kryetar, punë të shtëpisë tënde i bëna, i ke bëra, se ka që vite këtu mungesa madhe në shtëpinë tënde. Deficitare kam qenë, vazhdoj, në fakt kam bërë një përmirësim për të qenë sinqert, vërtet. Po deficitare kam qenë gjithmonë, orar pa orar, ndalë shumë shpejt në shtëpia për të kontrolluar pastrimin, cili pa tjetër që ka një ndryshim shumë të madh, jo vetëm këtu në qytet, për cilën nuk mendohet ketë me letra, nuk mendohet në asë një zonë të ketë asnjë pler në për, por në gjithë territorin e bashkisë. Pasi edhe qytetarët në fshatrat më të larta kërkojnë që kështu të jetë pastërtia kudo. Ndaj edhe mua më ndodh që të fjem gjithë territorin, gjithë kohën, më falni, në territor, në fush, në kanale, në rrugë, në problematika që kanë qytetarët. A mbarojnë ndonjëherë, nuk mbarojnë asnjëherë. Ne mendojmë se sigurt do t'i mbarojmë, do t'i arrijmë, por sa zgjidhim një problem, hapet një problem tjetër. Edhe pa tjetër që i kemi rënë qafë familjes, fëmijëve,
kam një mbesë e një nip. E sot jeni gjysh? Një mbesë e një nip, vetëm ata ma mbledhin, domethënë që kur thresin ata që unë duhet të shkoj, unë lesh dalloj po. Përfundon puna. Po kjo është edhe është humane, është njerëzore me gjithë ata se janë aspekt familjar. Është vërtet. Në fakt ky bulevardi mua më duket shumë i veçantë, më vjen keq që jemi në këtë sfond, ndërkohë kamera do të bëj disa planet ta tregoj. Është stil shumë i veçantë i ideuar nga kush dhe si erdhi në këtë lloj forme? Ky bulevard ka ekzistuar kështu apo? Ky ka disa rregullime gjatë zbatimit që ne i kemi bërë projektit, por pamja ajo çfarë ka patur të mirë dhe ky numri mandateve që un kam drejtuar bashkinë është jam munduar. E gjetëm bona, të mirën. Jam munduar të ruaj dhe të mos lejoj që këtu të ndërtohet pa lejë. Po të shikosh, shumica ka gjëra të vogla të cilat do rregullohen gjatë zbatimit. Bilen duam t'i kthejmë dhe këto lulishtet e që kanë këto vila, edhe pse nuk i kanë të tyre, janë të shtetit. Duam t'i kthejmë disa lulishte të cilat janë të mbjella më uniforme, kanë me vaditje, kanë në zona kreative, jo vetëm për ta, por edhe për qytetin, të mbushura me lule, me trëndafile, me tjerë. Jemi duke punuar për këtë projekt, e në fund fundit, nëse do ishte abuzuar me ndërtime, nuk do ta kish këtë pamje. Ky bulevard, qyteti i Malikit të Shiri, është ndërtuar në vitet 48 për efekt të industrisë sheqerit, kombinatit sheqerit, por jo vetëm. Edhe inxhinierët rusë kanë sjellë dhe këtu një fizionomi tjetër që në atë kohë, me një bulevard të gjerë, me trotuare të gjera, me rrugë bicikletash, cilat ne kemi sajuar, themi. Me një arkitekturë që është e veçantë, jo vetëm tek pallati i kulturës, tek shkolla, tek disa ndërtime karakteristike që i ka gjithë qyteti dhe jemi munduar t'i ruajmë, dhe duam që edhe ato të jenë disa pika referimi të ngritjes këtij qyteti. Bulevardi, edhe pse nuk ndoshta jemi në pamjen e dur, e ka këtë që nga qyteti. Edhe kjo tani më lidhet edhe me zonë tjetër siç është njësia administrative Limonik në ngjitur me këtë rrugë, dhe ajo është rehabilituar nga ana jonë nëpërmjet fondit shqiptar zhvillimit, ajo është kthyer në një qytet tjetër të dytë, e cila po merr një zhvillim urban të pandërprer Maliq Limonik për ta kthyer në një zonë vërtet atraktive. Kur thot janë të shtetit, pra nuk janë private, që do thotë çfarë këtu nuk mund të blihet një vilë tjetër? Jo vila blie, jo vila, territori rreth tyre, territori është pronë shtetërore, ato janë private, cilat, po, ata mund të, ne, bile, ju kemi, po ju bëjmë apel që ato të fillojnë të kthejnë në bujtinat vogla për... Do të ishte besoj fantastike për Malishin. Pa tjetë. Se janë gjithë... Dhe ne do ndimojmë për të rehabilituar komplet si përfaqet rreth tyre, për të kthyer në shërbim tyre, por dhe të qytetarve, për të marrë një fizionomi tjetër. Kryetar, ne pothuaj se kemi mbërritur në fund të intervistës tonë, por kurioziteti i teleshikuesve për dhe jonin gjithashtu është me këtë ndryshimin e reformës territoriale. Ekziston mundësia sërish për kandiduar? Do kandidoni? Unë kam arritur në një pikë për cilën jap imazhin e asaj çfarë çdo gjë duhet të ketë edhe lezetin e vet. Edhe ndoshta ka ardhur momenti që unë duhet të shikoj që këtë punë do ta bëj dikush tjetër. Një kryetar më i ri, me vizion më të gjerë, patjetër do ketë mbështetjen time, edhe me atë çfarë un kam një përvojë jo të pakët në drejtim të pushtetit lokal, por këto janë disa zhvillime që vendosen në momentin e dur, i vendosen strukturat e dura, dhe un në këtë linjë jam. Pasi ka ardhur momenti që disa gjëra duhet të ecin me rrjedhën e kohës për të bërë më mirë dhe patjetër që ndoshta te kjo ka arritur dhe për mua. Pra e thënë ndryshe jeni gati të mbështesni një figurë të re në rast të këtij momenti. Po patjetër. Edhe për ta vazhduar se ndoshta i dola pak lajmin në lidhje me atë çfarë duhet shikosh në Maliq. Maliqi nuk është se nuk ka zona të bukura, ka gjithandej. Po. Ndaj edhe një nga ato mund të jetë fylli i fazanëve, është një zonë shumë e bukur, rreth 50 hektar, e cila është një zonë e mbrojtur. Jemi munduar ta përjetësojmë tashme me kaprollin, me fazanët. Aty mund të jetë një ditë e veçantë për piknik. Aty vinë jo vetëm qytetarë nga Maliqi, nga Korça, nga gjithë Shqipëria, por edhe turistë, të cilët shikojnë një zonë shumë të bukur. Po si ajo pikë, ka shumë pika të tjera, fshatra të cilat janë shumë të bukur në Gorë, në Moglicë, në Maliqë, e gjithë zona është fantastike për ta vizituar. E kemi ditën para sot, do ta vizitojmë Maliqin edhe do shohim vende të bukura sot. Përpara se ta mbyllim bona, kryetar,
mjafton të ktheni sytë në krahun tuaj të djathtë, njëra kamër mund të kthehet, edhe kemi Partinë Demokratike e Shqipërisë. Ke një mesazh për kundërshtarët tuaj? Politik. Unë do i jepja një mesazh më shumë njerëzilleku se sa politike. Po. Nuk ka ikë ajo kohë kur bëheshim partizan, militant, vetëm se jemi me një parti politike. Ne duhet të jemi të hapur me njëri tjetrin, të jemi qytetar për njëri tjetrin, se vetëm kështu ata do të na besojnë për atë çfarë ata na votojnë, edhe kërkojnë nga ana jonë. Nuk mund bëhet vetëm me politik. Unë, politika është ato 2-3 muaj fushat, gjithë pjesa tjetër për mua është zeruar dhe unë jam i gatshëm të pikafe me të gjithë. Pasin problem, pasi nuk është një ndërmarrje ime private, bilete private, sikur të ishte do mundohesh që të kesh sa më shumë miqë që raport. Po, e vërtet. Që ndron kjo. Në këtë prizëm unë kam të hapur këtë dhe ata e dinë. Nuk ka që se po i kthejmë përsëri, qytetar të cilët të thonë nuk i vete sa i do të thotë jo, po me keje unë spyes fare në këtë punë. Po i varet nga mua, e problemi është i zgjidhur. Okej. Okay. Unë ju falenderoj një herë edhe që më dhatë mundësinë që erdhët në Nomaliq. Faleminderit shumë kryetar. Të shpresojmë mos jetë i fundit, pasi është shumë e rëndësishme që ju në dritaren tuaj nxirrni diçka edhe nga Maliqi për ta bërë prezent për të tjerët që nuk e njohin. Edhe kjo është shumë e rëndësishme dhe ju falenderoj shumë. Faleminderit ty kryetar, faleminderit për pritjen. Ishim shumë të emocionuar, pim kafe me kryetarin i cili ka vite në këtë bashki, në këtë qytet ku i ka dhënë shpirtin, ha, që në moshën 33 vjeçare, imagjinoni unë sot 33 vjeç, qëndroja këtu dhe ritakoheshim pas shumë. Ky mund të jetë momenti i dytë, Bona. Momenti i dytë në zgjedhjet e ardhshme. Kryetari tha do ta lë djathtë thas. U treguaj i hapur. Apo jo. Ne kemi të hapur, të konkurrojmë kush ka ide më të mira. Edhe se është shumë e rëndësishme edhe kjo. Po. Kandidati i cili do të vijë duhet të ketë vizion shumë të madh dhe një vizion më të lartë se sa imi. Sa bukur, ja. Sa ta mendoj që se ideja është kandidati tjetër duhet të pyetë çfarë do bësh ti më shumë se ky, se këtë një herë, dy herë, tre herë. Atëherë çfarë do të na sjellësh ti që ata do të besojnë? E vërtetë. Dhe nëse s'arrim se duhet të arritësh stekën, po su rrit steka e keni të humbur këtë gjë. Kryetar, jo vetëm ju, po të gjithë ata timët. Po. Jo vetëm ju, e kuptove? Po, okay, tani u sqaruat. Kryetari e kuptoi lojën që ti je në kraunë. E kuptoi. E kuptoi se më ka në kraunë. Faleminderit shumë kryetar, të urojmë. Shumë faleminderit. Gjithë të mirë. Kënaqësi ti kishim mirë, do të shihemi sërish me personazhe të mirë të tjerë. Pa diskutim që po ishim në qytetin e bukur të Maliqit me kryetarin e cili ka dhënë shumë këtij qyteti. Do zhvendosemi nga Maliqi për të ritakuar në një tjetër qytet deri atëherë. Mirupafshim. Qëndroni mirë dhe pozitivë.